Kush je ti që qëllon mbi gratë? Ish deputeti janë nxjerr pamje të rënda dhe bën deklaratën e fort. Thirrja ambasadave. Ish deputeti e LSI-s Nora Malaj ka reaguar ashpër pas situatës së fundit tek bregu i lumit, ku policia është përplasur me banorët që kundërshtojnë shembjen e banesave të tyre pa u dëm shpërblyer. Teksa ka postuar videon ku duket se një efektiv policie përplaset me një vajzë. Ajo thekson se askush nuk ka të drejtë të vërë dorë mbi gratë dhe u bën thirrje të fortë ambasadave në vend, të dënojnë cilindo që është i veshur me pushtet dhe ushtron dhunë mbi gratë dhe vajzat e pafajshme shqiptare. Kjo sjellje është e pafalshme dhe meriton dëshkim nga e gjithë shoqëria dhe institucionet, shkruan Nora Malaj në një shënim në faqen e saj në Facebook. Ja dhe postimi plot. Kush je ti që qëllon mbi gratë? Kjo, vetëm kjo nuk është policia që duam. Kjo është policia që pasi dhunoi qytetarët me gaz lëcjellës, me lëndë helmuese luftarake. Sot në veshjen e policisë së shtetit ju ka servirur grave të pambrojtura tek bregu i lumit, duke e kthyer në leitmotiv dhunën mbi gratë dhe vajzat. A ka turp më të madh që sot dhunohet gruaja që mbron shtëpinë e vet, familjen e saj dhe të ardhmen e saj, shtëpinë e saj? Ku e gjen moralin kjo palo polici dhe ky krye bandit që të sillet kështu me qytetarët e pafajshëm që sot po mbijetojnë në këtë narkoshtet me një kryeministër mashtrues dhe dhunues? I drejtojmë avokatit të popullit, zëvendës ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, organizatave të shoqërisë civile dhe në mënyrë të veçantë ambasadoreve gra, që sot të gjithë njerëzit të ndalojmë dhe të dënojmë cilindo që është i veshur me pushtet dhe ushtron dhunë mbi gratë dhe vajzat e pafajshme shqiptare. Kjo sjellje është e pafalshme dhe meriton ndëshkim nga e gjithë shoqëria dhe institucionet. Askush nuk mund të lejohet të ushtrojë dhunë në emër të grave. Mos haro se sot dora që tundi djepin u dhunua nga shteti. Kjo është tragjedi kombëtare.